United Nation, Kombeve të Bashkuara, neve si qytetar, në që jetojmë me një shtet laik me kushtetut demokratike, neve na lejon pra vetë që ne kemi të drejtën e besimit dhe manifestimit. Jo vetëm manifestimit mrenda kulmit të shtëpisë, a mund t'i kemi. Po shtet ka, lirë është ndryshe. Po edhe manifestimit në shoqëtën e vet bazike, kjo është drejtë sipas konventave ndërkombëtare. Mirë, po na nuk e kërkojmë me na legalizu për shembull martesën e dytë bigamike. Jo, e kisha një pyetje se zakonisht muslimanët martohen të hoxha. Edhe nuk e njohim fort kontratën shtetërore. Kjo më shumë është një tendencë që mua më pengon personalisht, për shkakun se në kërkush nuk janë dalën pastaj. A martoni të hoxha? E martuar të hoxha, zotja Iqbal? Ne kemi obligative me imam. Do me thënë, me nga aspekti fetar, si që kanë edhe të krishterët. Pa, konsiderot kjo kontratë e blefshme pa qenë. Edhe muslimant, edhe krishterët, ne kemi obligative ato qka është fetare. E pastaj në ligjë, vetëm një kemi të drejtë me qenë legalizume. Pra një në ligjë, e trena në fejtë. E dyta, e treta, e katërta nuk ekziston, ne respektojmë ligjin. Pastaj ato nuk do të kemë të drejtë asë në trashë gjimi, asë. Jo, ne e dyta, e treta, e katërta martesë mund t'i bëjmë, nuk është problem. Mirë, po njëra duhet jetë legalizume në institucionin shtetëror dhe ne si qytetarë të vendit duhet t'i respektojmë. Prandaj nëse mund të mu lidhëm palë në shtarë. Po, Verona. Duhet me ndërhy për shkaku se që kjo është problemi pse edhe në Shqipëri ka arë si projekt leqë. Kjo ka marë që mendoj që është e mirë, kjo jo puna e bashkëjetesis, po tek puna e martesis. Se para mendoj, po të kishim martisa të leqme, ose bigami, ose poligami, të mdojnë këta kishin me shfrydzu. E qështja është që këtu ka vesh një grupacion njerëzve e ka që atë drejtë. Sidomos kur flasim të për muslimanët, për ata që i përkasim fejtë islamit, të mdojnë vetëm burat kanë të drejtë me u martu me shumë gra. Kurse gratë nuk e kanë këtë drejtë. Po, në kuadrë të fejtë, jo vetëm për burat, jo për femrat. Mos ta lëmë edhe Verunën anash, i kemi në pak, por përshka...